Special në vazhdim shumë përshëndetja për Rinën, e cila përshëndet Remzin dhe vllahën e vet Albanin. Special për Gjermanin Kumanov. Moj Rinën se bukurie t'ka beku i madhi Zot, zemra për Albanin tre, për çdo vjet e për çdo mot. Edhe dal ka dal, jani sa vazhdova, ani për e mëzin, ka dal dal me qef, ka dal dal me qef. O Kumanova na man, do tak noj me meren, për Gjermani mojrina, na pe kallim krej, aman, aman. Ja do t'i knoj i maman, aman. Ja dal ka dal për Rinën, me vlaun e vete, o për Albanin, o ka ta dal kët ven, aman, o ka ta dal me qete. O parem si në man, në man, o mirë po knohet konga, e mirë po knohet konga. E ku manovën, jo se kam harru lelelej, e jo se kam harru bre. O pasha sy të bolit, o hajt vlasnije me knorina, o qa kukuroshe, o prej Gjermanis, o prej Gjermanis. Ma ka përshëndet Rina, o qa vlavin e vet Albanin, o vlavin e vet, o ma ka aman, o hajde si kur mret, o përën goni mojnon, jani sa vazhdova, e jani sa vazhdova, ka dal dal me mal, o hajde me vullet, e ta shpiknoj, o ta shpiknoj jama. O hajt me kaj dhe depit, o ka dal dal për Rinën, o vala ke me djeg, për bukuroshën Rinën, ja do t'i knojmë me qenë. O valla mashalla moj Rina, lumë baba që t'ka, e shume mirë t'je, e pa fjallë t'ina le. O ka dal dal Albanin, o jalla për e mëzine që t'ven, ja kemi s'me t'mu. E po Kumanova na mana mana, o valla i se harova,
osani minira o Special kjo kong ishte për Rinën, e cila përshëndet e Remzin, Loneve, Albanin, Kumanovën, Gjermanin, edhe familjen e vetë, respektume.